edhe ky iftar është shtruar me të, duke bërë dua të Allahu fuqiplot që për gjithë ju që keni ardhur këtu, Allahu fuqiplot i shpërbleft, që ne u keni përgjigj festës sonë. Siç është edhe rendi që ne gjithë në fund do ta bëjmë një dua një amin për duan e bukës, ushqimit, mas ndaj besoj që jeni edhe të lirë për angazhimet e juaja më vonë. Bënëm ta bëjmë amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimi i takon Allahut i cili në Kur'an thotë tani pini mos të pronin. Salatet dhe selamet tona qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammed alayhi salatu wasalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, mbi gjithë besimtarët. O Zot, të falënderojmë që na bëri thatë islamit. Bekimet dhe bereqetet e Allahut qofshin mbi ata që shtrun këtë iftar, mbi ata që kanë përgatitur këtë iftar, mbi ata që e han këtë iftar dhe mbi ata që u bën shkaktar për këtë iftar. O Allah, na shoft mirë ato, mos na pakso. Lillahi al-Fatiha.